Ca një paradoks në fakt që ndodh në qarkun e Korçës, është qarku në cilën investimet janë në niveli më të ullët në raport me qeveria. Kryeministri ka dy ditë në Korç dhe del dhe bëm propagandë me projekte imaginare. Shkon dhe bën inaugurime në segmente rrugore të cilët duhet të kishin përfunduar 8 vite më parë. 8 vite ka rruga Korç-Erseg që propagandohet për të vazhduar dhe për filluar investimet dhe ende nuk ka përfunduar. Pse nuk ka përfunduar? Sepse kur filloi projekti, filloi me një kosto tjetër. Po që bëri Edi Rama dhe qeverjeti? Ndryshoi projektin për të rritur koston. Dhe sot, kosto e 4 kilometrave rrugë që Edi Rama me Niko Peleshin inspektuan sot në afërsi të Ersekës, ka shkuar 20 milion euro, pra 5 milion euro kilometri. Ndërko, ajo rrugë, si pas të gjithë të dhënave, duhet të ishte përfunduar me 4 milion euro. Pra, gjithë kjo investim, shkon drejt për drejt në xhepin e Edi Ramës, shkon drejt për drejt në xhepin e Niko Peleshit, dhe të oligarkisë që investojnë këto persona.